Mbrëmrit orës 18:40 minuta në sektorin për punë të brendshme në Tetov është denoncuar se në rrugën regionale Zhelin-Siriqin, në afërsi të një objekti hotelerik, është vërejtur e parkuar vetura Mercedes me targa të Shkupit, ku brenda saj ka qëndruar një person pa shenja jete. Është kryer inspektimi në vendin e ngjarjes dhe është konstatuar se bëhet fjalë për 67 vjeçarin M.J. nga Shkupi, i cili nuk ka pasur shenja dhune dhe nga mjeku ligjor është konstatuar se bëhet fjalë për vdekje të natyrshme. Dje në orët e hershme të mëngjesit, pjestarët e policisë të Tetovës kanë kryer kontrol në fshatin Gjepqisht dhe Poroj, për pengimin, zbulimin dhe arestimin e shtetasve të huaj, të cilët kanë shkelur ligjin për të huaj. Me këtë rast janë arrestuar 10 shtetas të Shqipërisë. Ata janë mbajtur në sektorin për punë të brendshme në Tetov për procedurë të mëtejshme. Sektori për punë të brendshme në Tetov kanë ngritur padi penale ndaj AZ 18 vjeç nga fshati Ozurmbisht, për shkak të dyshimeve se ka kryer 7 vepra penale, vjedhje të rëndë. Nga 11 shkurtje deri më 7 mars në rajonin e Tetovës, personi në fjalë ka kryer vjedhje në vetura dhe ka marrë me vete pjesë, para dhe sende të ndryshme, po ashtu personi në fjalë në spitalin klinik të Tetovës, me përdorimin e forcës, ka hyrë brenda dhe ka marrë para dhe bardhna.